Fillimisht e kom një pyetje një ditë para ngjarjes. A jemi takuar në Gërmi mbrëmjen e 28 nëntorit 2023? Po. Me konë kom qenë i shoqëruar? Ne aty jemi taku rastësisht, sepse unë kam qenë me shoqnin time, e ti ke qenë tavolinën bashkë ngjitur me familjen e këngëtarës Ida Ora. Kom qenë në tavolinën e tyre apo ngjitur me ta? Duket ke qenë në tavolinë me ata. S'jam i sigur se ka kalu kohë. Cila ishte pyetja me? A kam qenë ngjitur Me ta apo me familjen në fjalë? Apo me familjen në fjalë? Sa mbajnë men me Pra, familjen. apo me familjen në fjalë. Do të thonë me familjen e Rita Orës. Me ta dhe me familjen. Edhe ajo ka qenë prezent. Edhe pak pyetjen ta, a është pyetja kjo nej? A kam qenë ngjitur tavolinës së tyre? Ose e tha ndryshe. Po, apo Jo, unë kam qenë në tavolinën ngjitur, me shoqnin time. U interpretu se për unë kam qenë. Jo. Ne aty jemi takuar rastësisht sepse unë kam qenë në shoqërinë time në gjithë kohë. Kemi qenë ngjitur me tavolinën e familjes së Rita Orës. A është kjo përgjigja juaj? Po, ku ishte edhe Naimi aty. Ku ishte edhe Naimi? Aty. Po. Prej cilit vit me njeni mua drejtor? Nëse i kujtohet. Ndoshta 2010, 11, në atë kohë më duket. Ju e keni njohur edhe bashkëshortin time. Po, shumë mirë. Po. Keni qenë edhe në Suedi te familja ime e bashkëshortit. Vetëm pak po shumë mirë. Keni qenë edhe në Suedi dhe e shkruaj pyetje, po mos u përgjigj dëshmitar. Keni qenë edhe në Suedi tek ne? A tha kështu nej? Po. A është e vërtet kjo? Mos u përgjigj dëshmitar, keni një kundërshtim.